Dua vetëm të konfirmoj diçka me vullnetin, edhe do kthehem direkt Elma tek ty për të të pyetur. Nga një deklaratë të vllajt të Liridonës, të Ndjerës, vullnet, është konfirmuar çfarë ka ndodhur pas momentit të grabitjes me Naim Urselin? Pas skenimit, është prononcuar si grabitje, ka dalë një lajm në cilin ai ka dërkuar pas ngjarjes tek një ndër hotelet më të shtrenjta të Zotit Pacolli. Swiss Diamond. Po, po, ai ka qenë duke dërkuar aty ditët e pas. Por, vetëm një detaj, sa i përket këtij profilit. Nëse kthehemi tek mënyra si ka hyrë në jetën publike Naim Urseli, është përmes Zotit Pacolli duke i afruar, duke i thënë se ka kaluar një sekundje të rëndë. Kështu ka treguar Zoti Pacolli. Në më zënë, edhe mënyra se si është afruar jetës publike, ka qenë përmes atë dëmshurisë. Vetëm sa për ta plotësuar një një detaj që ka tha edhe nga ana psikologjike. Po dyshimi i familjes ka nisur fillimisht tek ideja kur Naimi nuk ka mundur të japë një rrethim të njëjtë antarëve të familjes të viktimës. Domethënë i ka folur diçka tjetër në detaj vllajit, diçka tjetër babait, diçka tjetër të tjerëve antarëve të familjes. Qartë, qartë. Për këtë tani dyshimi i parë. Pra nuk janë përputhur, nuk janë përputhur rrëfimet e tij nga një antar tek një tjetër. Po, sepse pyetja e familjarëve ka qenë e njëjta. Qysh ke ik edhe ke lanë gjithëdurin prapa? Si u bë që hajni ka ardhë të ti, ta ka drejtu revolën ty, ti ke qenë duke vëzit, ti ke arrit me dalë, ke marrë fëmit e Liridona ka qenë brenda. Kështu të mënë, ka një ideja. Ta është një detaj nga gjykata në rrasë të dje. Me asë kam informacioni. Është që në momentin kur Naim Urseli ka thënë që unë jam këthy me japë dim viktimet, të dytë personat e tjerë kanë reagu duke i thonë pse po lanë. Dhe më thëmë ka qenë një situatë të tepër e tensionuar dje në brenda. Pra dhe një herë të lutëm, ditën e djeshme thua? Të seancës. Ditën e djeshme gjatë seancës. Po? Gjatë seancës, kur Naim Urseli gënjen, thot se është kësyër për t'i japë dim Liridonës, të dy trafëtuarët e tjerë kanë reagu duke i thamë pse po ranë. Qartë. Pra Graniti dhe Kushtrimi, dy tjerë dhe cilët janë pjesë e këti hetimi? Po, ata dhe dhe mekanizmë, tash pa kanisë për plasja. Për këta syje, në të me pasë parasysh një detaj, që Zoti Urseli, që ka krijuar idenë që ai është një person i rrethëshëm, ai do ta shfrytëzoj këtë ide për ta fuqizuar veten ka shije dy të tjerëve. Domethënë, ai tash ka më mundu me shpëtu pak a shumë edhe me u lënë në dorë porositë ato që ka porositë edhe një të tij. Qartë. Që kanë që ka shkuar në bashkëryje. Për të nxjerr ata fajtor në një farë forme.